Aș... Se nuk e vetë. Tash më ngjan në shtëpi. Ata shtoj unë në një pjesë pyetjes, ku ashtoj se s'ashtu. Përveç me. Situata është kjo kriju. Absolutisht. Kaç me fol për një banor në shtëpi. Nuk e fol jashtë jashtëpis. E në këtë çojt fundrin blero. Për situata që ju kriju. Okej. Jo kriju, do të them gjëra të situata jo. Po ndrim, ke thujt mufë. Je vetë pak, nëse situata mos të bëna tem pra. Mund se. Jo, s'po bëjmë tem, thjesht. Po ideja është kjo. Edhe ja shtëpis, po të njëjtë situatë, shkon, edhe ja shtëpis, secili prej neve në formën e vet, më nën caktum kish thon diçka. Se njerëzit po çfarë. Edhe kom reagu, po në kuptimin, kuptimin e këtu në shtëpi, më thon, "Çi kjo kështu, kjo kështu, kjo kështu, kështu, kështu." Okej. Krasnë. Okay, do më thonë, nuk diskuton edhe s'fol kesh për një banor, do më thonë, për asjonë këtë. Se publik e shohen, na nuk të shohen, për shumë të momente. Shka nëse do një video në prime që për shumë ke fol për këta, për këta, për këta, për këta, diçka. Gjëm, unë e këtë rapin një në rrëmë. Si për një në kam një në rrëmë. Pa sulmu, besam. Jo, jo, me fol kesh për një person, këtë shpi, që i bjen, me fol kesh i bjen mishaj, dikone se... është mi ofendu dikon e së nëjë sen, në full keqë që është të i bjenë, dhe më thonë, për as edhe njo. Okay. As edhe njo në këtë shpi. Për edhe që kemi publiken që nga përcjën dhe nga të rogë. Kështu që, absolutisht. Jo, që deshën me thonë nënë, që kam burë i të gderë, me të so kam kenë në përzim, jenë mua beti, kur gjëtë që kam një gju, nëse nënë një situatë saktume, nuk e ka problem me thonë me nimin e tje dhe thëtë, ka bo shumë gabim, ose a shil shumë keq, filan përsan këtë rast, për shumë, po jesë ki shoken. Jo. Nuk ka shoken. Nuk e gjithë tonë. Se edhe unë për shumë kam raste që nuk beqen se sil një përsan e thamë, nuk ka normale, sil ja ty. Po jesë po të ofendaj për shumë ty si përsan. Jo, për shumë. Qëre, keq për mu, keq për mu është të kur të folje dhe kur të taj nuk dënë sen, nuk bënë për shpe. Po, kështë gjana. Aja, kështë gjana, e në ato në fjallë të une, ma se për pjesë të ojo, se e është keq. A bu këtën? Normal që. Na folëm veç që kina bo dheri që tash mrena si banë. Aja nuk dënë sen, aja nuk e bënë këto, aja këto kështu kështu, të mund s'ka ndodhë asë në. Okej. Prasni. Në dhe nëse këtu në raj, e këna publiku nuk. Okej, është publiku që e shek, apo,